Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavatı ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Sat 4 mayt Ramazan, nimiye 444. Dite cuma, koha pas namazit içindis, duke prit iftarin. Koha që janë grumlu dy sebebe për të pranu lutje tona. Koha që pranohet lutja në ditën e gjumon pas ishin një deri në akşam, dhe koha që pranohet lutja e gjeruesit para iftarit. Andaj shfrytëzoni kohën për të bërë dua, për të lutur Allahun subhanahu wa taala me çdo gjë që keni nevojë për të. Muslimant e mëhershëm gjatë Ramazanit caktonin gjatë gjithë Ramazanit caktonin kohra të ndryshme për të bërë dua, sikurse në kohën duke qenë në sejdë, pas namazeve, para iftarit, gjatë iftarit, në kohën e sifirit, e kështu më radhë. Pse? Sepse thot Abdurrahman ibn Gjauziu, rahimullahu ta'ala, çdo lutje në këtë Ramazan është e pranuar. Çdo vepër e mirë në këtë muaj është e ngritur të Allahu. Çdo e mirë në këtë muaj është e grumbulluar, është bërë bashkë, dhe çdo e keqe që mund të godet njeriun është e shtyjer dhe Allahu e mbron njeriun prej kësaj të keqe. Andaj, na e lusim Allahun e madhreshëm që Allahut në jep sukses, të ufik. Është dhunti e madhe që nuk fitohet me pasuri sa do që ke atë. Nuk fitohet me menquri sa do që ke prej saj. Nuk fitohet me dituri sa do që e gjerë tja dituria. Po është dhunti, suksesi është dhunti, të cilën Allahu jep kujt don për robërve të ti. Andaj, o Allah, kërkojmë për teje sukses të gjitha punët e tona, dhe bëje suksesin shoqëruesin ton, dhe të pandarë për neve në vazhdimësi. O Allah, kërkojmë prej teje bereqet në jetën ton, bereqet në pasurin ton, bereqet në kohën ton. O Allah, kërkojmë prej teje na e përmisosh zemrën ton, dhe ta frymëzosh udhëzimin e zemrës ton. O Allah, na i lehtëso punët e tona, ne i mulo mangësit e tona, të meta tona, ne i falë gjunahet tona, je i knaqur prej nesh, ne rato zemën dhe shpirtin ton, ne largo brenga dhe piklimet, ne e shëndet dhe forcë fizike dhe psiqike. O Allah, pranesh prej nesh të lutje, e shumë dhe tjera që na, ndoshta nuk dim të bëjmë, ne e neve, gjdo gjë të cilë e kërkon të prej te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe në ruaj prej gjdo gjës, nga e cila kërkon të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ta ruash prej saj. O Allah, të lusim ty të na japësh mirat e dunjas dhe të ahiretit, dhe të na ruash nga sherri i vetes son dhe sherri i veprave tona. O Allah, prindrit tanë që kam vdek, më shiroj dhe jepu xhenetin firdaus. Prindrit që kemi gjallë, jepu shëndet e imër të gjatë, jepi jetë të rahatshme, jepi ibadetet të shumta dhe të pranuara, dhe jepi fund të lehtë, ja Rab. O Allah, grave tona, nonave tona, bijave tona që përgadisin iftare tona, jepu bereqet, jepu shëndet, jepu sukses, jepu të mira në dynja dhe në ahiret. O Allah, udhëzoj fëmijët e tonë, bëja të dashur dinin e imanit, namazin e Kur'anit, dijen e leximit, punën e angazhimit. O Allah, bëj të ndershëm dhe të morashëm. O Allah, të gjithë atyre që mundohen dhe përpiqen, jepu sukses në punët e tyre. Jepu bereqet në pasurinë e tyre. O Allah, na ndihmo të realizojmë dëshirat dhe planet tonë në shërbim të fesë tonë dhe në shërbim të vatanit tonë. O Allah, hoxhallarët bëjë sebeb të udhëzimit të popullit tonë, e pushtetarët sebeb i drejtësisë dhe zhvillimit ekonomik në vendet tona. O Allah, akademikët intelektualët bëri në nivel të përgjegjësisë dhe të sinqertë në dinën e tyre dhe dobishëm për popullin tonë. O Allah, na ruaj nga çdo i keq dhe e keqe, çdo kurth, çdo komplot që dikush e mendon ndaj nesh. O Allah, ne qel dyrt e hejrit. O Zot, keqja është e mbyllt edhe penges heke nga jeta jonë. Ne qel dyrt e hejrit, na leto punën e mirë, na ndihmo të arrijmë suksese dhe të bëjmë punë të mëdha që do ngelen shërbim për fejën tënde dhe shërbim për vatanin tonë, sa të jemi na gjallë pa dhe pas zjekës sonë. O Allah, prajna për neve këto adhurime, në ruaj nga të këshijat, je pushërim
të se murve, shkatroj sihen, syshin dhe prekin e gjindve nga çdo kush që është i prekur. Jepu bereqet atyre që s'kan, jepu fmi atyre që s'kan, jepu shëndet e të mira, jepu pasurit e varfëve, ndihmoj të lajmë borxhet ata që kanë borxhe, liroj të burgosit që janë padrejtisht të burgosur, largoj hallet të lashet, mos marrveshet nga jeta jonë dhe familjet e tona. O Allah, letë mbetron dashuria, mëshira, bereqeti jot në mesin e familjeve tona. O Allah, pranoj për ne këtë duat, salavat dhe selam, i dërgojmë Muhammedit alaihi salatu wassalam.